Bashkia Pogradecit është përfituese e programit Forcimi i kapaciteteve të shërbimit të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit të Shqipërisë, të financuar nga qeveria e Polonisë. Përmes këtij programi është duke u rikonstruktuar stacioni zjarfikës në qytetin liqenor, ndërsa është dhuruar edhe një mjet zjarfikës, si dhe mjete të kërkim shpëtimit, uniforma profesionale për punonjësit e shërbimit zjarfikës, si dhe është kryer trajnimi tyre. Në ceremoninë e dorëzimit të mjeteve zjarfikse për Pogradecin, por edhe për bashkitë Lezhë dhe Fier, ka qenë i pranishëm edhe ministri i Brendshëm Tauland Balla. Ai tha se ka ardhur koha që të investohemi në burimet e duhura njerëzore sa i përket shërbimit zjarfikës për shkak të tipareve të veçanta që ka ky shërbim për sigurinë në vend. Sipas Ballës, duhet ndryshuar mënyra e përzgjedhjes së punonjësve të shërbimit zjarfikës dhe shpëtimit. Kam besim që kryetaret e bashkive e kuptojnë tashmë që vendi punës punojësit zjarfikësit nuk është një vend për të bërë qok. Ne do të vazhdojmë të plotësojmë strukturat operacionale dhe të vazhdojmë edhe me një proces që sapo e kemi nisur, ku kemi përfshirë Akademinë e Sigurisë në trajnimin, por dhe në certifikimin e të gjitha niveleve në shërbimin zjarfikës. Ministri tha gjithashtu se përmes një tjetër projekti që është në diskutim me qeverinë italiane, pritet të sigurohet një flotë plot mjetesh zjarfikse për të gjitha bashkitë e vendit.